Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Nuk do të besoni, Dylli i veshit tregon shumë për shëndetin tuaj, mësojeni para se të jetë vonë. Mund t'ju duket e pabesueshme, por Dylli i veshit mundet të tregoj shumë për shëndetin tuaj. I verdhë, i lagësht dhe ngjitës. Ky lloj dylli është i zakonshëm tek të rriturit. Trajta e lagësht dhe ngjitshme ndihmon për të mos lejuar kanalin e dëgjimit që të thahet. Dylli në ngjyrë gri mund të duket e pazakont, por kjo lloj ngjyre në tampon nuk duhet të shqetësoheni. Kjo ngjyrë është i rezultati procesit natural të pastrimit të veshit. E verdhë e zbeht. Kjo është një ngjyrë zakonshme tek fëmijët. Fëmijët priren që të prodhojnë më shumë dyll se të rriturit, por ky prodhim zvogëlohet gradualisht duke u rritur. I errët dhe ngjitës. Dylli i errët tregon se trupi po djersin më shumë se normalja. Kjo gjë flet edhe për një aromë të rëndë të trupit. Ngjyra e errët dhe trajt e dendur është një tregues se stresi mund që ta shtyjë trupin ton që të prodhojë më shumë dyll. Edhe djersitja e tepërt mund të shkaktojë këtë ngjyrë dhe trajt, gjë e cila më pas mund të çojë në bllokim të përkohshëm të veshëve. Dylli i veshit është një substancë e cila prodhohet nga vetë trupi për të mbrojtur dhe për të pastruar veshin. Si pas të dhënave, dylli parandalon infekcione dhe njëkohësisht parandalon hyrjen e plurave dhe grimcave të tjera të dëmshme më thellë në kanalin e veshit. Pasi dylli ka kryer punën e tij, zakonisht ai përthahet dhe del vet nga veshi. Megjithatë, ka njerëz veshi të cilëve blokohet nga dylli i tepërt. Dylli blokon dëgjimin dhe shoqërohet me simptoma si dhimbje veshi, zhurmë në vesh, infeksion, kruarje, aroma të pakëndshme, rrjedhje sekrecionesh nga veshi, pastrimi i veshit nga dylli. Shumë njerëz përdorin atë që rëndom njihet si kunja pambuku, karfica ose objekte të tjera për të hequr dyllin e tepërt. Këto objekte bëjnë të kundërtën duke e zhytur dyllin më thellë në kanalin e veshit dhe duke i irrituar atë. Njerëzit të cilët përdorin kufje janë më të prirur që të përballen me bllokimin e kanalit të veshit dhe dyllin e tepërt. Në këtë artikull do të mësoni më shumë për kurat natyrale për pastrimin e veshit. Uthulla e mollës me alkol. Disa ekspert janë të mendimit se shpëlarja e veshit me uthull molle të kombinuar me pak alkol është mënyra më efikase në pastrimin e veshit. Pas aplikimit të kurës ju nevojitet një pikatore, 2 lugë gjele me uthull molle dhe 2 lugë alkol etilik pambuk dhe një peshqirë të pastër. Udhëzohet që të përzdini alkolin me uthullën në një tas të vogël dhe më pas mereni me një pikatore. Hidhni disa pika në vesh dhe vendoseni pambukun si për ti për të lejuar shpërndarjen e dyllit në disa minuta. Më pas, hiqeni pambukun dhe mbulojeni veshin me peshqirë dhe ktheni kokën në anën tjetër në mënyrë që të lejoni rrjedhjen e pandërprerë të dyllit të lëngëzuar. Përsëriteni këtë procedurë me veshin tjetër dhe përsëriteni her pas here derisa të ndjeni përmirësim. Vaj i arrës së kokosit. Për këtë procedurë ju nevojitet një lugë gjele me vaj të arrës të kokosit, një peshqir dhe një pikatore. Ngroheni vaj në një enë derisa të bëhet i lëngshëm. Vaj nuk duhet të jetë i nxehtë. Udhëzohet që të përdorni
pikatore në mënyrë që të hidhni, gjysmë luge në njërin vesh dhe gjysmë luge në veshin tjetër. Hidheni vaj në vesh dhe mbajeni kokën të mbështetur për 10 minuta. Më pas lëvizeni kokën në anën tjetër që të lehtësoni rrjedhjen e vaj dhe shpëlajni veshin me ujë të ngrohtë. Thahoni më pas me peshqirë dhe përsëriteni procedurën në veshin tjetër. Glicerina. Për këtë kur ju nevojiten disa pika glicerin, ujë, pikatore dhe alkol etilik. Përzdjeni glicerinën me një lukë çaj me ujë. Merreni masën me pikatore dhe hidheni në vesh duke e mbajtur atë për 5 minuta. Pastaj, pasi e keni lënë veshin që të kulloj, përsëriteni procedurën në veshin tjetër. Thahuni me peshqirë dhe hidhni nga 3 pika nga alkoli etilik në secilin vesh. Hudhra. E fundit, por jo nga rëndësia, është hudhra. Për pastrimin e veshit, duhet që të përdorni vajin e hudhrës. Ju nevojiten 2 ose 3 thelpi hudhër, 1 ose 2 luk gjell me vaj të farës të susami dhe një pikatore. Atëherë, qërojni dhe shtypeni thelpin të hudhrës dhe shtojni në vajin e ngrohur në një tenxhere. Lëreni të kavardisen së bashku derisa hudhra të nxihet. Hiqeni tenxherën nga zjarri dhe më pas prisni derisa vaji të ftohet. Kurrë mos hidhni vaj të nxehtë në vesh sepse mund të vuani nga komplikacione të rënda. Kur vaji të jetë ftohur, hiqni copat e hudhrës dhe kullojni. Më pas, merreni me pikatore dhe hidhni disa pika në secilin vesh. Vaji duhet të qëndrojë në vesh për disa minuta që të kryej detyrën e tij. Më pas duhet të lëvizni kokën dhe të lejoni daljen e vajit. Uthullmolle. Pastrimi i veshëve me uthullmolle ndihmon në heqjen e dyllit dhe papastërtive të tjera dhe rivendos ekuilibrin normal të pH-shit në këtë organ të rëndësishëm për dëgjimin. Në një enë shtoni 200 ml ujë në një gotë ujë dhe 2 lugë gjele uthullmolle. Më pas, pasi uthulla të jetë bashkuar me ujnë, shtojni në një shishe me gryk sprucatori dhe hidhni nga 4 deri në 5 pika në çdo vesh. Lëreni të veproj dhe fshihni veshin nëse vini re që po ju kullon. Ky veprim duhet përsëritur 1 deri në 2 herë në javë. Sot buke. Soda e bukës është një ndër pastruesit më të mirë natural të dyllit, pastron kanalin e dëgjimit, zbut dyllin deri sa të tretë plotësisht dhe gjithashtu e mbron veshin nga mikroorganizmat bakteriale. Në një gotë me ujë të vakët shtoni një lukë çaj me sodë buke, përzgjeni deri sa të tretë plotësisht soda e bukës dhe më pas shtoni disa pika të vaj të farave të sinapit. Lëngun më pas hidheni në një pikatore të thjesht dhe shtoni 10 pika në secilin vesh. Pasi të keni thithur, hidhni sërish 10 pika dhe i qëndroni të shtrirë. Vaj arës të kokosit. Acidet yndyrore të vaj të arës të kokosit kanë veprim të fort bakterial, ato pastrojnë dhe gjithashtu mbrojnë veshët. Merni pak nga ky vaj kokosi dhe lëreni të shkrihet në temperaturë ambienti. Hidhni disa pika në vesh dhe mbulojni me një nap të ngrohtë ose tampon pa mbuku. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton. Shpërndajini këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.